Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdha të gjithë. Jemi sot në një ditë veçantë, një ditë të rëndësishme. Për gruan, për shoqërinë, për gjithësi, është data 8 mars, dita e grave dhe nënave në Shqipëri, sepse ne kemi edhe festën e nënave, kështu që gëzuar të gjitha grave, anë mban, kudo ku janë. Për ditë më të bukura, për një jetë më të mirë, për një ardhmë më të mirë, pa diskutim, për gratë të forta dhe të zonjat, për gratë që na frymëzojnë, që na inspirojnë. Unë sot kam ardhur me një tufë trëndafilash në duar, sepse dua që për të gjitha zonjat e publikut sot të kemi nga një trëndafil dhurat. Ato kontribuojnë sigurisht me mënyrën e tyre. Dhe unë i falenderoj që janë çdo ditë në programin ton, të haresh me entuziaste, duke na dhënë nga energjia e tyre pozitive. Këtu në studio teksa presim të ftuarit tan. Kështu që Irsita, do më ndihmosh? Këto lule janë për ju zonja të publikut. Gëzuar 8 marsin të gjithave. Faleminderit, faleminderit dhe botës së luleve dyqanit të bukur që sjell gjithmonë lule të freskëta në studion ton dhe sigurisht për zonjat tona sot të këtë 8 mars. Këto trëndafila kaq të bukur. Është një ditë feste, sigurisht edhe proteste nuk diskutohet, sepse është një ditë që na kujton se çfarë kalvari të gjatë që është dashur të përshkojnë gratë për të arritur në ditët tona, ku ato kanë sigurisht të drejta tërësisht të tjera, kanë fituar shumë të drejta, por ende përpjekja vazhdon me ato që ne shohim çdo ditë në realitetin shqiptar, po edhe kudo në botë. Gruaja ka ende shumë për të bërë, lufta sigurisht që nuk ka mbaruar, por pa diskutim që ajo që po vlerësohet çdo ditë më shumë është vlerat që gruaja sjell, vlerat që ajo mbar në shoqëri, vlerat të padiskutueshme, të pazvendësueshme. Kështu që siç është një thesar i çmuar, gruaja do të vazhdojë të jetë gjithçka që bën dhe atë që përçon. Është ajo guri themelit që transmeton gjithçka në brezin që vjen. Besoj që është ajo që ka rolin më kryesor në shoqëri kudo. Kështu që sot është një ditë për ta kujtuar rëndësinë e saj, edhe pse çdo ditë e vitit, edhe në realitetin që jetojmë duket se merr një rëndësi të veçantë, duke folur dhe duke rifolur gjithmonë për çështjen e gruas dhe të grave në përgjithësi. Ne sot në 8 mars kemi vendosur për të ftojmë një grua të veçantë. Ajo është një grua e suksesshme, pa diskutim, një grua në karrierë. E ka nisur fillimisht si avokate karrierën e saj, pa diskutim, duke u dalluar si një nga avokatet më të suksesshme dhe më të zonjat në Shqipëri, më të talentuara duhet thënë, dhe më pas është një nga kontribuesit e rëndësishme në përpilimin e legjislacionit të shqiptar, po kështu pedagoge në Fakultetin e Drejtësisë, ndërsa sot ajo mban për disa kohë tashmë pozicion e rëndësishëm të avokatit të popullit. Një grua e cila sot sigurisht përfaqëson një model gruaje në karrierë, një gruaje e cila me aftësitë e saj të jashtëzakonshme dhe me punën e palodhur ka arritur aty ku është sot, pa diskutim sot përfaqëson shumë gra të tjera. Ne do të sjellim historinë e saj në studio pikërisht për të folur çfarë është 8 marsi sot për të, çfarë përfaqëson për të, si e sheh ajo situatën e grave në Shqipëri aktualisht që flasim, nismat e reja që janë duke ndërmarr si avokate e popullit dhe stafi i saj dhe institucioni që ajo përfaqëson, po kështu duke kaluar pak edhe tek historia personale, tek jeta e saj, trashëgimia, ajo që ajo sjell ndër vite nga nëna, gjyshet e saj, gjithçka që ka trashëguar dhe që ka bërë atë që ajo sot. Do ta nisim me një surprizë, me një plan të bukur të tavolinës tonë, sepse ka lidhje pikërisht edhe me historinë e saj familjare. Do doja që ta kishim këtu, e kemi zbukuruar dhe dekoruar tavolinën tonë totalisht ndryshe, me çentro të punuara me dorë, se si është historia e tyre. Do na e tregoj e ftuara që vjen pas pak, një zonjë e nderuar që vjen, avokati e mirënjohur dhe avokati i popullit, Erinda Ballanca, e presim. E dashur Erinda, të falenderoj që je këtu. Është gjithmonë kënaqësi. Edhe për mua kënaqësi që të kam sërë në studio. Faleminderit. Këto janë disa zambak, të cilat i kemi mbledhur sot në mëngjes në kopshtin e avokatit të popullit. Ne kemi një kopësh. Keni kopësh të vogël? Kemi një kopësh të vogël dhe aty zambakët janë karakteristika kyçore. Në fakt janë një kalule që unë preferoj. Dhe më pëlqejnë shumë. Oh, fantastik. Kisha kohë pa pasur zambak të tillë. Edhe janë të sapo prerë, kështu që të gjitha së bashku.
Të sapo këputur, të sapo prerë, në fakt, është termini saktë, vërtet, sepse me gjithë të trungje që kanë, vështirë se mund të këputesh ndryshe. Të falenderoj që je këtu sot. Jam unë nderuar, Odin. Dhe të urej gëzuar 8 marsin. Faleminderit. Ta nisim me një urim, por sigurisht që 8 marsi përfaqëson shumë më tepër se sa një ditë feste. Unë jam shumë dakord me ata që festojnë sot dhe shumë mirë bëjnë se më pëlqen dhe kjo pjesë, por sigurisht ka shumë gjëra për t'u thelluar ndoshta në këtë ditë edhe për të kujtuar edhe një herë mesazhet e rëndësishme të cilat s'kemi harruar ti ndaj mbas një ditë të vitit, duhet thënë, sepse është një temë që vjen dhe rivjen vazhdimisht në vëmendje, na shqetëson shumë situata e shumë rasteve që vijnë të grave në Shqipëri, por që sot le të themi është dita për t'i vënë një tekst edhe më të madh. Patjetër. Të falenderoj dhe të thoj të ulesh. Faleminderit. Të ulesh. Sot e kemi zbukuruar studion ton, ndryshe nga çdo herë tjetër, me këto qendro kaq të bukura që vijnë nga historia familjare e Rindës, apo jo? Unë të falenderoj për këtë surprizë kaq të bukur edhe që i dham një emocion totalisht ndryshe kësaj studioje sot. Vetëm të tregojmë pak nga vin para se të sillim profilin që kemi përgatitur për Erinda Ballancën. Atëherë, unë jam nga një familje e cila vjen me traditë shumë nga Dibra e Madhe. Dhe siç edhe ju mund keni dëgjuar, anvisat e Dibrës së Madhe janë të mirënjohura në Shqipëri. Kam pasur një stërgjyshe, të cilën unë se kam njohur nga ana e babait, e cila ka qenë jashtëzakonisht shumë e dhënë mbas sendeve të bukura ndaj mbas artizanate, ajo ka pasur vetëm një vajzë të vetme që ka qenë gjyshja ime, dhe të cilës i ka bër në atë kohë një paj prallore. Gjyshja ime është martuar në 45-ën për ta kuptuar, në 44-ën dhe në 45-ën ka lindur i mat, dhe atëherë mbaj mend që paja e gjyshes time ka qenë shumë e madhe. Dhe gjyshja e ruajti këtë traditë, një pjesë të pajës së saj më trashëgoi mua. Pra unë që kur kam qenë 10 vjeç, kisha këtë koshencën që një nga gjërat që trashëgoja ishte një pjesë e pajës të gjyshes time. Prandaj tani këto kanë marrë shumë rëndësi, pasi janë punime të cilat janë bërë në fillimin e shekullit të kaluar, janë gati 100 vjeçare dhe kuptohet që nga cilësia që kanë. Ndoshta më vonë do t'i shpjegoj pak më me fantastike dhe janë më detajera dhe mbi të gjitha të ruajtura kaq mirë, sepse nuk janë përdorur. Pra, ajo ka pasur një të tillë koleksion gjyshja ime, që përveç se u dha një pjesë të tyre në paj hallave të mia, ka pasur tre vajza, ka ruajtur një pjesë edhe për mua që isha vajza e djalit. Pra këto nuk janë të përdorura dhe prandaj janë këto. Çfarë kujtimesh fantastike, të çmuara për ty. Shumë mirë. E nisëm me një gjë shumë personale, po le të vazhdojmë me profilin që kemi përgatitur për avokatin e popullit, Erinda Ballanca, absolutisht një nga avokatet më të mira në vend dhe këtë e dim të gjithë. Shohim materialin dhe kthehemi në studio. Me një përvojë të gjatë dhe të suksesshme për afro 3 dekada në fushën e drejtësisë, ajo është një ndër avokatet më NZ në fushën e gjyqësorit, transaksioneve dhe pasurive të paluajtshme. Dëshuara me profesionin e saj të avokates në mandatin e saj të tretë për 22 maj 2017, Erinda Ballanca drejton institucionin e zyrës së avokatit të popullit në Shqipëri. Në vitin 1996, Erinda Ballanca përfundoi studimet e larta duke u diplomuar me medaljen e artë në Fakultetin Juridik të Universitetit të Tiranës. Më njëherë pas diplomimit, Erinda filloi punë në Fakultetin Juridik si pedagoge e jashtme në rëndët e drejtë kushtetuese dhe teknikë legjislative. Me një karrierë të gjatë si ekspertë ligjore, Erinda Ballanca numëron një numër të lartë kontributesh në fushën e jurisprudencës, një pasion të cilin e trashëgon prej brezash në familjen e saj. Ekspertë ligjore në disa nga projektet për parafrimin e legjislacionit shqiptar sipas programit të BE, për Shqipërinë në kontributet më të spikatura të saj bën pjesë zartimi i legjislacionit shqiptar. Në vitin 1998, Erinda ka qenë antare e grupit koordinues në hartimin e kushtetutës së Shqipërisë, eksperte lokale për GIS, Shoqëria Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar, për hartimin e ligjit shqiptar për arbitrazhin ndërkombëtar. Nga viti 1997, Ballanca ka qenë antare e dhomës së avokatëve të Tiranës, duke mbajtur pozicione drejtuese në bordin drejtues të dhomës së Tiranës dhe në asamblen kombëtare të dhomës së avokatëve. Me një përvojë shumë vjeçare të suksesshme, Ballanca është klasifikuar nga Chambers and Partners si një ndër avokatet më të mira në vend në disa nga fushat e së drejtës civile, si drejta kontraktore, ligji për bankat, pasuritë e paluajtshme, çështjet gjyqësore, ligji për kompanitë tregtare, privatizimet e të tjerë. Një grua e suksesshme në karrierë që ja ka dalë vërtet për te sfidave dhe vështirësive, Erinda Ballanca është padyshim një shembull motivimi për shumë vajza dhe gra. Ky ishte materiali përgatitur për Erinda Ballancën. Erinda, tani që kthe kokën pas dhe shë gjithë të rrugëtim të ndin, ti fakt je ende shumë e re, po ke bërë kaq shumë gjëra, ke arritur maja ka shumë e re rrugëtim. Jo, e re je le të themi, jo. Ke avokati popullit,
Patjetër që është një arritje shumë e madhe, që falafsive të tua sigurisht. Kështu që kur e kthen kokën pas, gjithë të rrugtim që ke bër, për të mos thënë pastaj si avokate, duke pasur parasysh rrugtimin tënd, ti je avokate, nuk është e lehtë sot, sidomos në këtë sistem drejtësie toni shumë të diskutueshëm, le të themi. Tani, shiko, unë mendoj se çdo profesion dhe në çdo fush, sigurisht që nëse do të jesh një njeri i suksesshëm, nuk është e lehtë. Megjithatë, mendoj se mundësit ekzistojnë, mendoj që hapësirat janë, në qoftë se punon dhe ke dedikim. Kështu që unë mendoj se çelësi i suksesit imi ka qenë pikërisht ky. Unë kam punuar në mënyrë të vazhdueshme për çdo gjë të vogël në të cilën unë kam marrë pjesë me gjithë fuqinë e mendjes edhe të shpirtit tim dhe duke i kombinuar të dyja këto gjëra bash besoj se kam qenë suksesshme. Gjithsesi ka plot gjëra për të cilat unë mendoj në jetë që nuk kanë qenë ashtu siç duhet, edhe unë kam dështimet e mia në jetë sepse dëgjoj her pas here këtë diskutimin që duhet të jenë gjithmonë gratë, super gratë, shumë të zonjat, ato të jashtëzakonshme që ja dalin. Jo, unë mendoj që duhet një mesazh tjetër. Mendoj që gjithkush mund t'ia dali. Sepse nëse ne krijojmë mbi gra të cilat janë pothuajse të pamundura për tu arritur, që mesazhin e gabuar tek masa e përgjithshme të gjithë njerëzve, të cilët ndoshta edhe tërhiqen kur shikojnë, thonë, unë s'mund të arrij këtë realitet sepse ky që ka një njerëz ekselent. Jo, në fakt duhet që dhe njerëzit e zakonshëm dhe duhet të ketë hapësirë për këdo, sepse në jetën e përditshme dhe në sjelljen tonë të përditshme, pozicioni gruas duhet të jetë ai që ka edhe një burr i cili është normal, jo ai më i shkëlqyer dhe jo ai. Megjithatë unë besoj që edhe një njeriu më i zakonshëm ka momentet e veta të jashtëzakonshme. Patjetër. Po të pyesësh historinë e tij, kushdo që vjen në studio tek ne, nuk janë të gjithë të jashtëzakonshëm, por historitë, ato episodet e vogla të jetës të tyre i bëjnë ata të jashtëzakonshëm. Janë histori vërtet frymëzuese. Sigurisht, edhe them që njeriu mund të jetë i lumtur vetëm atëherë kur gjen kënaqësinë dhe gjërat e vogla. Edhe tek fakti i kënaqësisë që mund të kesh duke pirë një kafe në mëngjes, mënyra se si e ke filxhanin tënd të kafes, biskotën tënde, për shembull, unë që e kam këtë lloj zakoni, apo një bisedë të cilën ti e ke në shtëpinë tënde dhe që është realiteti yt, po në qoftë se nuk gjen lumturi tek gjërat e vogla, është e vështirë pastaj që të gjesh edhe tek gjërat e mëdha, se gjërat e mëdha janë më të rralla. Prandaj them që ishte shumë e drejtë edhe kjo që that ju, që gjithkush është unik në mënyrën e vet dhe në të qenit e vet. Për sa i përket situatës së gruas, për ta nisur pak nga realiteti yt, me që jemi fiks në 8 mars dhe shumë kanë dhe këtë diskutimi, nuk është fest, po është protest. Unë besoj që ka shumë gjëra për të festuar sot në 8 mars për gratë, por ka ende gjëra për të arritur, kështu që ka ende gjëra që për cilat duhet luftuar. Në çdo gjendje gjen gruar shqiptare ky 8 mars. Po sigurisht ka një përparim, sigurisht që ka një përparim të padiskutueshëm për sa i përket të drejtave të grave dhe avancimit të grave në shoqërinë shqiptare. Kjo është një çështje e cila sa më shumë të flasim, aq më shumë sigurisht mund të gjejmë gjëra të reja për të bërë. Por unë vlerësoj dhe unë mendoj se është shumë e rëndësishme që të paktën gratë kanë nisur të flasin. Pra ato e tregojnë sot realitetin nëse ai realitet nuk është i dukuri. Pra ka dalë problematika nëse do të ishte kështu, problematika që mund të ketë në shoqërinë shqiptare dhe brenda familjeve shqiptare, tashmë nuk është më brenda mureve të asaj shtëpi. Të atyre shtëpive ku gratë e vuanin në heshtje problemin që kishin, por është një problematikë e cila trajtohet më hapur dhe flitet më hapur. Kështu që së pari duhet të thënë që ka një koshiencë tjetër shumë të madhe, edhe për sa i përket të drejtave që ne kemi, përveç se një legjislacion që për hir të së vërtetës e kemi ndër më të mirët në Ballkan edhe goxha të përmirësuar. Çfarë mund të ndodhi, se kjo është edhe një temë pak shumë sensitive për mua sigurisht sepse jam edhe grua vet. Unë mendoj që ne do të kemi një arritje ose do të kemi arritur gjithçka për gratë, atëherë kur ato të marrin atë pjesë që takon në jetë. Ne nuk duam të marrim më shumë se sa 50% të drejtave të gjithë shoqërisë. Por ama, duke qenë se jemi 50% të shoqërisë, duhet që të kemi drejtat barabarta me gratë. Shqetësimi që un kam në kohët e fundit dhe në fakt gjatë gjithë kohës që un kam qenë avokate popullit është se sa më shumë ne avancojmë përpara, aq më tepër
është të themi ajo pushback apo kthimi pas apo vullneti për të na kthyer pas i një pjesë të shoqërisë shqiptare që janë burrat, sepse ata kanë planuar deri se të themi kur ka arritur, kur ne kemi dal, kur ne kemi bërë të zonjat, kur ne kemi fituar pavarësi financiare, kur jemi duke bërë dy punë, edhe punën të shtëpisë, edhe punën për të fituar jetesën, dhe gjithë këto gjëra kanë qenë në rregull, por në momentin kur ne kërkojmë të jemi të barabartë, atëherë kjo përqindje e vogël për të arritur barazi është më problematike sepse ata vërtet çdo kush do dojë që ta mbajë superioritetin e vet dhe burrat duan që të mbajnë superioritetin e tyre. Un për shembull një nga temat kryesore që ne kemi trajtuar si avokate popullit ka të bëjë pikërisht me ato që konsiderojnë kuotat në parlament dhe kuotat e përfaqësimit të grave. Dhe kjo ka qenë, ky është një mjet shumë i rëndësishëm që ne të kemi sa më tepër gra të cilat të tregojnë aftësitë e tyre për ato që ato janë si kualitete dhe si profesioniste. Por në vetvete ne nuk mund ta kthejmë kuotën një qëllim. Ne do të kemi barazi atëherë kur çdo kush nga krerët e partive politike do ta kuptojë se një grua ja bën më mirë punën se sa ja bën një burr. Atëherë do të jetë barazia përfundimtare dhe atëherë kur ne të përzgjidhemi jo për shkak të kuotës, po për shkak të ekselencës të asaj që ne përfaqësojmë, atëherë besoj se do të jemi vërtet të barabarta. Të mos bëhet një zgjedhje në bazë të gjinisë, por në bazë të rezultatit. Sigurisht. Dhe nëse gruaja jep rezultat më të mirë se një burr, atëherë duhet të zgjidhet ajo. Jo se grua, po thjesht sepse ka dhënë një rezultat më të mirë dhe më produktive në gjithçka. Edhe nuk janë të pakta rastet kur gratë rezultojnë të tilla. Shumë më të sukseshme dhe më të zonja. Po, unë duke ardhur nga profesioni privat, prandaj them duke ardhur nga sektori privat përpara se të bësh avokate popullit, dhe këtu mund të rregoj një gjë shumë personale që është edhe interesante të vërtetën. Unë kam qenë ashtu si do juve thatë gjithmonë një grua në karrierë dhe në profesionin privat askush nuk mendonte se mua më ishte dhënë një pozicion për shkak se isha grua. E kundërta, çdo klient i imi më kishte përzgjedhur se besonte që unë jam broja më mirë çështjen që ai kishte. Unë bëra avokate popullit dhe kisha për herë të parë profilin e një njeriu publik. A e beson Rudin që pikërisht në atë moment pati një sulm të jashtëzakonshëm vetëm për faktin se unë isha grua. Pra, fillova për herë të parë, filluan njerëzit, ndërkohë që më kishin, që gjithë asaj kohë më kishin konsideruar si femër të fortë, egër, një avokate që nuk, të themi, pandjenja, si ato thonë që avokatët shikojnë vetëm ligjin edhe nuk është se mbrojnë vetëm klientin e tyre, pa menduar për çështjet e tjera, unë në momentin që u bëra avokate popullit për herë të parë, pash diskutime që lidheshin se si vishesha, diskutime që se kisha fare mendjen te puna apo e kisha mendjen te gjërat e tjera, çështje që unë kisha realizuar si një pjesë time të brendshme pozitive, për shumë pasioni im për gatim u konsiderua si një gjë negative, ajo se ka mendjen për punën, ka mendjen përhershëm dhe ka qenë aty me ty. Gjithnjë, por mori pikërisht anë, të themi, në një farë mënyre u tregua negativisht ose u rrit, të themi, ai kriteri, u ngrit shumë larë kriteri në basis të cilit vlerësohej një profesioniste siç ishte rasti im. Pra jemi një shoqëri mizogjene, patjetër, themi, po këtu përfshihen burra dhe gratë. Patjetër, po gratë janë, unë besoj që gratë parajgjojnë edhe më shumë se sa burrat në shumë aspekte, sepse jo rall, dhe kjo më vjen nezakonisht shumë keq për shkak të edukatës, ndoshta që edhe ne kemi marrë, apo për shkak edhe të mutralizimit ndonjëherë, individual dhe personal, mundohemi që të gjejmë shkaqe dhe arsye të tjera nëse një person është i suksesshëm apo është i arrir, duke i atribuar suksesin e tij apo të saj edhe faktorëve të tjerë që nuk kanë lidhje fare me aftësitë. Dhe unë mendoj se ky është një ngarmisht kryesor të grave, pra ky fakt, kjo sjellje, kjo qasje është armiku kryesor që ne kemi në avancimin përpara të grave dhe në jetën publike, por sigurisht edhe në politikë më tej apo në marrjen e pozicioneve publike. Unë përpara disa ditësh në fakt kam bërë një shënim në kuadër të atyre që ne konsiderojmë ditët portokalli. Ka dy javët portokalli që janë javë të cilave bëjnë aktivitete për ndërgjegjësimin e gjithë popullatës, për barazinë gjinore dhe për avancimin e grave, kjo është në kuadër global, po që atëherë data 25 çdo muaji është një ditë në cilën ne japim përsëri mesazhe për të avancuar çështjet e barazisë gjinore. Dhe në një shënim që un kam bërë përpara rreth një muaji,
thash diçka e cila ndoshta mund të ishte në momentin e parë edhe kur diskutova me këshilltarin tim të mediave, më tha avokate, je sigur që do ta trajtosh në këtë aspekt? I thash jam, sepse ne duhet që së pari të shikojmë problematikat në sy dhe të vëmë atë që është gishti në plag. Një pjesë e madhe e grave, fatkeqësisht sot, vlerësohen në bazë të seksualitetit të tyre. Dhe ky është një problem shumë i madh në shoqërinë shqiptare. Në qoftë, dhe jo edhe më gjerë në fakt, në qoftë se ne nuk e tejkalojmë këtë hap, ne nuk do arrim kur që të kuptojmë apo të vlerësojmë një zonjë për atë që ajo realisht jep dhe kontribuon. Përse ne do duhet ta shikojmë së pari çfarë qasje apo çfarë sjellje ka ajo në jetën e vet private, përpara se ta kalojmë në atë që është kontributi i saj në jetën publike. Unë nuk mendoj se ka ndonjë burr i cili vlerësohet në profesionin e ti, bazuar ndaj, ose bazuar mbi seksualitetin e ti, apo temi, ato që janë marrëdhëniet që ai ka pasur në jetën e vet. Nëse ne do mundohemi ta kuptojmë këtë si problematikë të madhe të shoqërisë shqiptare, besoj dhe ta adresojmë, besoj se do të kemi edhe një kapërcim në këtë avancimin e rëndësishëm përpara. Po për sa i përket grave të familjes tuaj, çfarë roli kanë pasur ato tek ty personalisht, çfarë modeli kanë përfaqësuar? Ndërkohë mund ta kombinojmë pak edhe me foto të hershme të Erindës, kemi sa fundi bukura të feminizmit që i sjellim sot në studio. Po. Atëre, Rudin, u mendoj se... Ja, me që e kemi foton të parën, para se të nisim fjalin. Atëre, ku jemi këtu Erin? Këtu jam në Kruj, me kostum popullor në Kruj. Kemi vajtur tek Tezja nga mamaja ime. Dhe ato kishin kostume popullore, këtu jam bashkë me vllajin dhe kemi qënë në këtë... Kemi dalë në një nga ato malet e kungjit është për në malë në Kruj. Shumë bukur, shumë bukur. Po këtu? Këtu jam tek liçeni. Kam dalë, e vogël nuk e di rastin, po që e di që është tek liçeni, tek parku i liçenit. Okej, kthehemi tek gratë. Jam në shtëpinë e vjetër tonë, në shtëpinë e familjes, edhe këto janë foto që mi ka bërë i mat. Me foto do të vazhdojmë sigurisht për të komentuar, po dua që të kthehemi tek linja e grave në familje. Më duhet ta pranoj që gratë dybrane janë gra shumë të forta, sepse kanë pasur gjithmonë një rol shumë të rëndësishëm në familje, kanë qenë shumë të vlerësuara në familje dhe ka pasur një shprehje në fakt që dybraneve merrua vajzat po mos u jep. Pse? Sepse kanë qenë shumë rrugë shumë të forta në shtëpi për të rritur realisht edhe ndaj vajzave të tyre për të rritur gra të afta të zonja me sjellje sigurisht shumë të mira, por dhe të dedikuara. Pra taj, do me thënë, ka qënë vërtet një... Unë nuk di të shpjegoj, për shembull, në shtëpinë time, kur unë kam qënë e vogël, kur kam qënë në shkollë, gjyshja vinte më zgjonte dhe më thoshte, Erinda duhet të qojmë të bëjmë punët. Unë isha vajzë, do me thënë, mbesë, kur themi ne menzipam nga në tona, pra shumë e lastuar, po ta mendosh, për jetëm, për ajo dondet me dukonte, pikërisht me kulturën e punës, gjë që edhe ajo vetë, vajzë vetë, nga një familje shumë, të me themi në gjëndje të mirë, për para qlirimit, ishte edukuar dhe ajo në familje nësaj, me faktin që duhet të qosh, të punosh, të kontribosh për familjen, të punosh gjatë gjithë kohë, dhe që është e edukatës, e cila është dhënë, sigurisht në familjen time. Pra ndaj them që e rritur në një shtëpi, në të cilën gjyshja ka qenë një figurë shumë e rëndësishme, gjyshja ime nga babai, shumë e rëndësishme, e cila tregonte modelin e një zonje jashtëzakonisht të zgjuar, me një zgjuarësi natyrale të jashtëzakonshme, dhe që nga ana tjetër ishte shtylla e shtëpisë. Pra ishte ajo e cila dinte si të na menaxhonte ne të tërë niprit mbesat, duke u përpjekur, duke kontribuar me një grua, një sakrifice të jashtëzakonshme, trup vogël dhe jo me shumë shëndet të mirë, por gjithsesi jepte gjithçka për familje. Pra ky lloj modeli ishte një dhe nga ato, të themi, sjelljet që e ka përçuar familjen time. Por sigurisht unë kam pasur edhe një nënë e cila ka punuar gjithë kohës, ka qenë një grua dhe ajo në karrierë, ka qenë shumë zonja edhe ajo shumë aft. Jam rritur në një shtëpi për shkak se edhe babai im kishte ndruar jetë, unë kisha tre halla, të cilat ishin shumë prezent në familje, në rritjen time, në edukatën time, edhe ato të tëra zonja shumë të nderuara. Prandaj them që kam qenë rrethuar nga njerëz të cilët kanë qenë modele
shumë pozitive për mua, dhe nga ana tjetër kam pasur dhe kushurira. Mm-hmm. Kemi qenë të tëra shumë të kemi qenë të tëra me njëra tjetrën shumë të afërta, mm-hmm. dhe një nga kushurirat e mia është edhe Ani. Ah, kjo foto ja ku. Ani në fakt është kushurira ime e preferuar, është vajza hallës time të vogël, uh-huh. dhe e them këtë sepse kur Ani ka lindur, unë isha gjithsesi isha më e madhe, kemi gati 10 vite diferencë, dhe Ani ka qenë vogla, Ani ka qenë vogla jonë, e cila mbetet edhe sot e vogla jonë, megjithëse është bërë një profesioniste shumë e mirë, uh-huh. edhe ajo është bërë avokate, edhe ajo është bërë juriste, dhe ja ka dalë që model ekselente. Po, do shta është fjale madhe që të kemë qenë në modeli saj, nuk e di, po sigurisht, pra që a që zonja sa ajo është bërë, do këtë dashur shumë që t'isha modeli saj, nuk e di, të them të vërtetë, do të pyesim atë. Por duat të them që nëse njeriu punon, nëse mm-hmm. vë dashuri tek gjërat që bën, ja del. Mm-hmm. Edhe çfarë do që të mund të ketë problematika, mund të ketë momente të cilat nuk janë më të mirat, por nëse vë pasion, dashuri, përkushtim, sigurisht që ja del, që të jesh i zoti, që të evidentohesh në jetë, edhe që të mundohesh të japësh atë që situash është qasja jote ndaj një çështje. Qasja ime ka qenë gjithmonë të punoj me dedikim, nuk di qasje tjetër. Kjo është ajo që unë mund të them në këtë ditë. Nëse do të kisha pyetur dhe që i kisha në plan, të se mendon ti, pra ku qëndron pika e fortë e suksesit tënd që të ka udhëhequr në jetë, praktikisht është pikërisht unë mendoj se është kjo. Unë nuk kurse em asnjëherë rutinë, edhe ndoshta, domethënë mund të jetë edhe problemi imi, të them të vërtetën, unë nuk arrit dot të kursem. Nëse dikush më kërkon diçka dhe unë kam edhe 1% mundësi t'ja bëj, përpiqem shumë që ta ndihmoj, ta bëj. Kur flas për edhe për t'i dhënë një mendim, edhe për ta konsultuar, edhe për ta dëgjuar, për shembull në zyrën e avokatit të popullit, zyra ime është një zyrë e hapur, mund të hyjnë gjithkush nëse kërkojnë të kenë një takim, gjithë stafi i institucionit, nuk ka rëndësi, secili mund të kërkojë një takim dhe domethënë hyn drejt për së drejti dhe flet me mua pavarësisht se kjo është kohë e cila unë pasaj do duhet ta rikuperoj duke ndëjtur pas orëve apo duke punuar të themi me orë të gjata, që është fatkeqësisht pjesë e jetës time dhe që e ka ndjekur në fakt edhe tim birë. Gjallë ndërkohë është rritur shumë. Se kemi edhe atë në foto dhe është bërë gjitha ideal. Nuk do t'i pëlqej fare. Ja, këtu kemi i vogël fare. E ndërkohë tani vjen është me studime. Po, tani po studion për filozofi, duke u diplomuar. Duke u diplomuar. Do diplomuar. Është bërë gjitha ideal. Tu jemi për para 5 vitesh. Para 5 vitesh? Po, te kjo foto ka qenë. Kjo ka qenë për 45 vjetorin tim. Tu është para 5 vitesh. Kjo është duke u diplomuar. Është, shpresoj vitin tjetër do të jetë duke u diplomuar për filozofi, një zgjedhje e tia, e pa ndarë nga ne, as nga unë, as nga babaj, ne nuk ishim të bindur për këtë, por është mirë që fëmijët në fund të ditës të bëjnë zgjedhjet e tyre, dhe të bëjnë atë që do, dhe duket se është shumë i kënaqur, që po e bën këtë shkollë, edhe shumë i lumtur. Ej, sa bukur, urojmë suksese shumë. Faleminderit. E dashur Erina, dua të më tregosh gjithçka tani në lidhje me këtë centër kaq të bukur që keni sot në studio. Por së pari do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare, është momenti edhe koha e dedikuar mbështetësve të programit ton, dhe më pas më njëherë në studio do të vazhdojmë Erina Ballancën për të mësuar më tepër rreth historisë së saj familjare. Kthehemi shpejt. Jemi kthyer në këtë pjesë të dytë me avokatin e popullit Erina Ballanca, por ndërkohë jemi tek pjesa shumë intime dhe shumë private. Dua të më tregosh gjithçka tani në lidhje me këtë centër kaq të bukur që keni sot në studio. Si është historia e tyre konkretisht tani? Atëherë unë ju thash pak që vi nga një familje me tradita dhe thon që stërgjyshja ime nga babai ka qenë shumë e dhënë mbas të bukurës. Që do të thotë që ka pasur gjithmonë qef edhe për sa i përket gustos, shijeve, fustaneve të veshurit, arturinave, bizhuve, gjërave të tilla, ka qenë shumë e dhënë dhe shumë e pasionuar. Dhe her pas here gjysha ime tregonte që sa herë që donte tha nëna që të qepte ndonjë fustan, thoshte, "Hajde Shazie, shkojmë të dyja bashkë të qepim një fustan." Gjysha ime thoshte, "Jo, miku, nuk du, kam mjaft, pse të qep?" "Hajde se është mbare," thoshte, "thon, do feruja të veshit të qepi fustan për vete dhe nuk ja qep edhe vajzës." Pra gjithmonë e kishte këtë merak,
pak, sepse pa. Donte që kishte, ka qenë shumë, shumë e dhënë mbas të bukurës. Dhe duke qenë se kishte vetëm një vajzë të vetme, ajo i bëri dhe realizoi një paj të jashtëzakonshme gjyshes time. Kjo tregoshe, do me thënë që ka qenë shumë, shumë detajiste dhe edhe kupto që këto gjëra, do me thënë, finesat kanë qenë pjesë e saj, apo dëshirë e saj, dhe i bërë një koleksion të jashtëzakonshëm. Ajo është e bërë me gjilpër, po, është e bërë me petë hol dhe me gjilpër, dhe do një kohë të jashtëzakonshëm. Duke si tyll, jo si qendro e punuar me... Po ta shikoni, unë sigurisht besoj që ato kanë paguar njerëz për t'i bërë këto, nuk i kanë bërë të tëra vetë, një pjesë mund i kanë bërë vetë. Me porositur në atë kohë. Në atë kohë i kanë porositur, pra që ka rëndësi, është që shikohen si modelet e traditës, të themi, shqiptare, ashtu edhe modelet e reja, që ishin sjellje të kulturës italiane apo të Art Deco, sepse flasim për fillimin e vitit. Pra në qoftë se ajo është centro e bardhë dhe e bërë me punim me gjilpër dhe është evidente, shumë finese dhe është evidente, do me thonë duke totalisht imaginar. Mendojeni tani këtë ngjyrë. A mund ta mendoni që kjo ngjyrë të jetë bërë në vitet 30 të shekullit kaluar? Pra flasim për atë kohë. E si mund ta ka realizuar, je interesuar? Peu është i tillë që ato kanë marrë mëndafshë, të cilën besoj kanë ardhur në atë kohë nga, mund të kenë ardhur në atë kohë nga Italia dhe është punuar si një risi. Po ngjyra për shembull është tërësisht jo karakteristike. Apo kjo, që është po e njëjta, po në të verdhë, edhe kjo është e bërë me gjilpër, pra këto kanë më shumë kohë, kanë punime të bëra me gjilpër, edhe kjo është e bërë në këtë ngjyrë që është tërësisht jo tradicionale, të themi, si nuancë edhe si ngjyrë. Ndërsa tjetër, për shumë, që atë kanë pasur, janë karakteristika gjëja të çuditshme, sepse ka pasur shumë teknika. Një nga këto teknikat është edhe teknika e të printuarit me bojë. Ja dhe kjo është një gjë që kanë, kuptohet gjuhat e kohës, është e pajës gjyshes time, mua thash që duhet jetë 1930, 1930 dhe 1940. Po, këto janë të tëra të ardhura prej saj. Fantastike. Ne nuk i kemi, do me thënë gjysha nuk i ka përdorur si tu thash. Se disa ato dizë ato, tani e drita. Po janë të, është pikturuar, pra është, dhe po të lahet kuptohet që ikin, kështu që prandaj neve kemi një kujdes. Absolutisht. Këto janë mindilët që thoshim ne në thoshte gjysha ime se shamit e dorës, po janë të tëra shumë delikate, të tëra mëndafshi, të punuara, të qëndisura, po ta shikoni edhe nga mbrapa duken pothuajse sikur janë origjinale, sikur tamam sikur janë të pikturuara. Paske koleksion fantastik, paske koleksion. Po. Edhe ti si ruan këto Erinda, më thuaj pak. Në fakt, duke mos i përdorur rutinën. Edhe kjo është një nga ato gjëra që më vjen shumë keq, sepse përpiqem që ti ka pasur gjithmonë, sa ka të bukur, apo çkuftim ka ti mbash të mbyllura gjithmonë. Nga ana tjetër sigurisht që kushton nëse ka ardhur në këtë pikë, po. Edhe disi mendoj, unë mendoj që kur ka ardhur në këtë pikë, them kanë më shumë vlerë që të ruhen si pjesë trashëgimisë kulturore në këtë pikë sesa pjesa tjetër. Unë do t'ju tregoj tani edhe dy detaje shumë interesante që lidhen edhe me një pasion timin. Tani, të gjithë, kur gatuajmë, bëhemi pisë, dhe ju mund ta mendoni, dhe pjesë e koleksionit, dhe pjesë e pajës e gjyshes time, kanë qënë edhe dy përpajse për gatimin. Kjo është e bërë me mermer. Sa e bukur, fantastike. Kjo është një mrekulli, është e gjitha në mëndafsh dhe i qëndisur e gjitha rëndin. Shikohet qëfar materiale, qëfar mëndafshe. Dhe po të mbani mëndë, se tani nuk janë më kështu, këto, vjeshin këtu dhe kapeshin me kapsa. Do me thënë kjo paka shumë edhe kjo e gjithi. E dhe për atësaj kohë, janë të tërë të pajës e gjyshes time. Një mrekulli, një mrekulli. Dhe them që... Do të ketë jam... nëse shumë e bukur gjyshja jote kur është martuar. Sigurisht që ka qenë gjyshe shumë dhe shumë nëse e bukur pa tjetër, por edhe me ato vështirësit e kohës. Po, sigurisht. Sepse nga të qenit ishte lufta, mbas lufte ajo martua pikërisht, do me thënë, në 24, pasaj në 25 lindi i madh dhe ndryshoj jeta. Ta mendosh se sa e vështirë ka qenë për ta, për t'i ruajtur të gjitha këto gjëra, sepse jeta ndryshoi. Në shtëpinë e tyre, aty u futën disa herë njerëz të tjerë, pra nga që kishin një shtëpi me 4 dhoma, ata përfunduan që në këto 4 dhoma të fusin që të 4 familje të tjera, pas luftës dhe s'kishin dhe ku t'i mbanin, edhe një pjesë të sendeve i kanë shitur pikërisht sepse s'kishin më ku t'i mbanin.
Dhe më tej, gjyshja tregon se nga gjithë kjo mirëqenie, si të thuash që kishin më parë, vazhduan të kishin një jetë të themi të mirë, sigurisht, sepse punonin e të tjerë, por arritën deri në atë pikë sa her pas herë gjyshja nuk shkonte në festa apo në gjë që organizoheshin pikërisht se kushtonte shumë për të blerë qoftë edhe një palçorape apo për të blerë, pra jo i kishte të tëra ku diun, ç'të themi, fustanet e ballos të veta, se një nga pasurit e gjyshes time ishte që ajo është martuar me 5 fustane balloje. Edhe sot nuk kemi 5 fustane balloje, që jemi shumë mirë. Ajo i kishte të tëra fustanin, çantë të sandalet, po s'kishte çorape. Dhe her pas here këtë thoshte, domethënë që sa më thoshte i më shkojmë ke dyqani valutës, të blejmë, ajo kursente. Gjyshen e kam pasur më të përmbledhur. Gjyshja kursente, thoshte jo se të harxojmë të thyem florin që të blejmë çorape. Me të drejtë kishte gjyshja shkret. Jeta ka qenë e vështirë. Dhe thoshte kam. Kur vinte rasti duhet shkonte me gjyshin në ndonjë fest, i thoshte shko me shazie. I thoshte së gjyshja shko, ajo thoshte po jo, me mami nuk po shkoj, nuk shkoj, po pse s'shkon? Nuk kam çorape. A, u i thoshte, po unë të thash, më vjen keq ta heq nga buka e fëmijëve. Mendoj se si ndryshoi, si ndryshoi jeta. Dhe prandaj them që e kam, domethënë, shumë të përjetuar këtë. Sot brezi i ri e ka harruar kohën e komunizmit në një pjesë të madhe, duke përfshirë edhe Timbir. Dhe them ndonjëherë që edhe një pjesë e madhe e tyret, e të rinjve, janë më shumë, të më thënë, të majtë, bëhen edhe më socialist në njerë, se sa duen, por nëse unë dëgjoj her pas here, apo ka çështje që e evokojnë komunizmin, realisht ende drithëroj, sepse ka qenë një periudhë e cila realisht e ka shpërfituruar njeriun, dhe ka qenë sistemi cili ka shkelur në mënyrë absolute të drejtat e njeriut, sigurisht duke pasur edhe ndonjë gjë avancim, se nuk është se çdo gjë ka qenë negativ. Po do ishin bërë edhe në çdo. Po do ishin bërë në çdo lloj, por është vërtet nuk duhet të harrojmë që ta themi atë që ka qenë e vërteta, pra ato gjëra që kanë vuajtur njerëzit tanë në jetën e tyre të përditshme, në sjelljen e tyre të përditshme, nuk kanë qenë të vogla. Dhe prandaj them që këto marrin një vlerë më të madhe, sepse janë ruajtur dhe kanë kaluar në për atë periudhë. Për një kalvarën e grave, le të themi, në gjithë të histori. Mirë, Erinda, unë dua të lexoj një shprehje që ti e ke thënë edhe që neve na ka pëlqyer e kemi shkëputur sot këtu, për të rikthyer edhe një herë tek gratë sot, tek dita e 8 marsit, ti thua, shpërblimi më i mirë që shoqëria mund të japë një gruaje, është vlerësimi ndaj arritjeve të saj jashtë çdo stereotipi paragjykues, veçanërisht pa u nisur nga seksualiteti. Ne e shpjeguam pak më herët, por shumë e bukur si shprehje. Edhe unë mendoj që është shumë e rëndësishme dhe që duhet theksuar dhe ndoshta duhet pasur parasysh edhe për ta trajtuar edhe më gjerë dhe më tutje. Pikërisht këtë lloj këndvështrimi të gjërave. Ke shumë të drejtë. Faleminderit shumë që pas keni nxjerr dhe ju këtë si shprehje. Unë thash edhe e them në mënyrë të vazhdueshme që ka momente në të cilat çdo grua e cila është në karrierë dhe që ka avancuar, ndihet e shkatruar, të themi, nga gjua e ashpër dhe paragjykuese që përdoret ndaj tyre në mediat sociale, në përgjithësi, duke i etiketuar në mënyra nga më të ndryshmet, duke vlerësuar çdo gjë tjetër apo mbi vlerësuar çdo gjë tjetër përveç asaj që ajo ka bërë mirë, domethënë mendjes, punës apo atë që ajo ka arritur dhe ka realizuar. Dhe si gjithë gratë të tjera, edhe unë nuk kam qenë e përjashtuar nga këto. Dhe duke pasur dhe nga eksperjenca ime personale, them që është shumë e rëndësishme që ne t'i themi stop kësaj lloj kulture dhe kësaj lloj qasjeje, duke bërë ç'është e mundur që të vëmë gishtin tek ata persona që të realizojnë një gjë të tillë, sepse duke bërë ata në këtë mënyrë, ato vazhdojnë dhe risin atë ciklin e pamohushëm të denigrimit, edhe nëse nuk është gjurritje, po të denigrimit të një zonje, vetëm sepse ajo është grua dhe vetëm sepse e shikojnë si një objekt seksual. Nuk duhet parë gruaja si një objekt seksual. Gruaja duhet parë në çdo element të saj që është arritjet e saj janë të jashtëzakonshme, së pari sjell në jetë qenjet njerëzore, dhe së dyti edhe ajo vijon dhe kontribon
50% në mos më shumë në edukimin, rritjen dhe mbarvajtjen e kësaj shoqërie që neve kemi. Por pa më huar... Absolutisht. Por pa më huar edhe individ, edhe atë që ajo duhet jetë një individ i cili është pjesë të bukurës, që ka qef të vishet, që ka qef të lyhet, që ka qef duket mirë. Pse duhet të heqim dorë, sepse shikojë pastaj ne duhet të heqim dorë edhe nga këto element që ne mund t'i kemi dëshirë, sepse në një farë mënyrë na etiketojnë si të lehta, të parëndësishme. Jo, secili prej nesh ka të drejtë ta shfaqë individualitetin e vet në mënyrën që ai e mendon më mirë, edhe duke u veshur bukur. Dhe janë kaq të bukura këto fjalë, Rinda, që i the sot pikërisht në këtë ditë të rëndësishme për gratë. Kudo ku janë, ka një moment tani që janë disa gratë të tjera, le themi, ndoshta ti i nje, sepse janë njerëzit me cilët punon gjithmonë, por që sot kam vendosur të bëj një surprizë për Erindën. Është një tufë e bukur me lule që vjen sot për Erindën dhe me një mesazh shumë special. Oh my God. Faleminderit Romin, është gazetaria jonë që na ndihmon. Kjo është një tufë me lule, e sjell kaq bukur bashkë me një vazo, Erinda, dhe vjen nga vajza dhe gratë e stafit tënd, të cilat sot në këtë ditë të shënuar deshën të realizoni një surprizë të bukur dhe kanë dekoruar kaq bukur me thënë të drejtën vazo apo e bukur që ka ardhur ndonjëherë në studion tonë me shikojmë, kështu që përgëzime edhe vajza me shije. Por kanë shumë faleminderit. Shumë shumë të bukur për ty. Shumë faleminderit, ta lexoj tani, unë nuk do të bëhem të mos. Unë do të lexoj ti, ta lexoj unë pastaj, po që ta lexoj, do të bëhem të mos emocionohem. Në këtë ditë të rëndësishme, sikurse 8 marsi, ne gratë e institucionit avokatit të popullit dëshirojmë të shprehim përzemërsisht respektin ton për rolin tuaj frymëzues. Ju dërgojmë këto lule si simbol të konsideratës sonë dhe kontributit jashtëzakonshëm duke ndikuar thellë në rrugën e drejtësisë dhe barazisë. Dashur avokate, të jeni krenare për sukseset tuaja, me energjin, guximin, vizionin dhe pasionin tuaj, mbeteni një vlerë e shtuar për shoqërinë. Unë nuk e di, ai meritoi të gjitha këto. Meriton të gjitha. Erinda, mesazh shumë i bukur nga vajzat dhe gratë të cilat punojnë me Erindën, me avokatin e popullit. Faleminderit shumë. Mesazh shumë i bukur. Nuk besoj se kam bërë kaq shumë sa për ta merituar, është dhe mirësia e tyre. Sepse në çdo raport dhe në çdo marrëdhënie ka dy anë. Në qoftë se njëra palë jep, nuk mund të ndodhi të mos japet e pala tjetër. Prandaj them që falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë surprizë. Edhe di kush është pas kësaj surprizës. Unë ndërkohë i falenderoj. Unë ndërkohë i falenderoj gjithashtu shumë që u bën pjesë e programit ton në këtë formë. Ato donin patjetër që sot në 8 mars të cilin publikisht. Këtë mirënjohje që ka në bashkëpunimin me ty edhe këtë falenderim. Që falenderit, Rudin, se pare njërë duhet të falenderoj ty, që ma dhe mundësin për ta bërë të gjënë emisionin tënë, që është sigurisht simboli baziteve të grave. Unë, më te përse të japë një mesaj, dua që të promovoj një iniciativ të re që ne kemi marë si institucioni avokatit të popullit së bashku me UN Women. Ne në zyrën e avokatit të popullit kemi krijuar një qendrën kundër feminicidit, që është një qendër tashmë e cila do të evidentojë dhe do të ruajë dhe do të përgatisin ka një raport çdo vit për problemin e feminicidit, për te faktit, sepse kemi parë sa herë ka një rastin të vdekjes së një gruaje, ose të vrasjes së një gruaje për shkak se ajo është grua, ne kemi vetëm ditën e parë problem. Pra dita e parë e cila ka, domethënë shoqëria tronditet, por nuk dimë çfarë ka ndodhur më pas. Dhe pikërisht këtë gjë ne tani do ta evidentojmë duke parë çfarë ndodh më tej, çfarë vendime gjyqësore do të merren për ata që kanë qenë të themi shkaktarët e vrasjes, çfarë ndihme do t'u jepet atyre sepse ata kanë nevojë për ndihmë psikologjike, çfarë ka ndodhur me fëmijët nëse ka pasur fëmijë, çfarë ka ndodhur në me këtë histori që është fatkeqësisht një histori shumë e keqe, por që nga ana tjetër duhet të dokumentohet në mënyrë që këto ngjarje të mos ndodhin më. Edhe ky lajm i mirë dhe ky lajm shumë i mirë dhe është avokati i popullit do të jetë feminist side watch për Shqipërinë, sepse kemi pikërisht mandatin e duhur dhe kemi edhe kapacitetet për ta çuar këtë punë dhe për ta evidentuar edhe këtë punë deri në detaj. Kështu që ajo që unë dua të them, ajo që dua të them është se ndonse kjo nuk është një gjë shumë e bukur, çështja e feminicidit, sigurisht është një ka plagët më të mëdha të shoqërisë moderne, gjithsesi fakti që ne jemi aty
për të ardhur në ndihmë këtyre grave dhe për të dokumentuar gjërat që do të mos ndodhin në shumë rëndësishëm. Prandaj faleminderit shumë që falenderoj ty e dashur. Gjithë të mirë. Ishte kënaqësi që patëm Erindën sot, avokatin e popullit, por që përtej titullit të madh dhe emrit të madh që ka avokati i popullit, erdhi sot në një bisedë shumë të vërtetë dhe shumë natyrshme, duke folur për punën, për profesionin, për familjen e saj, për gjithë trashëgiminë e vlerave le të themi që familja i ka përcjell për të qenë ajo që është sot. Gruaja e zonja e suksesshme si Erinda Vallanca, një avokate e talentuar dhe sot avokati i popullit. Falenderoj shumë që ishe me ne sot. Faleminderit e gëzuar të marrësin edhe një herë. Gëzuar. Kemi publicitet, kthehemi pas pak. Jemi kthyer në studio. Do të kemi tani të ftuar sërish një tjetër grua të suksesshme. Edhe ajo drejton një institucion tetë rëndësishëm artit kulturës, siç është Teatri Metropol, por nuk vjen sot vetëm në rolin e drejtueses, por edhe si një aktore shumë e talentuar. E kemi parë atë në shfaqje të ndryshme vazhdimisht me role shumë të goditur edhe të skalitur, vërtet shumë bukur, por sot ajo vjen sepse është duke jetuar pa diskutim një nga momentet më të suksesshme besojon edhe të karrierës së saj, duke ardhur menjëherë pas ditëve të para të suksesit fantastik të shfaqjes Gjysmë jeta e Marie Curie. Ka qenë mezipritur kjo shfaqje e interpretuar ndërkohë vetëm nga dy aktore. Aktoria jonë e madhe Yllka Mujo dhe aktoria Armela Dema, njëkohësisht edhe drejtore Teatrit Metropol. Ka qenë një shfaqje fantastike, është pritur gjatë këtyre ditëve me një sukses të padiskutueshëm, me duartërkitje pafund, një histori e një gruaje të jashtëzakonshme që ndoshta edhe jo më kot është zgjedhur të vi pikërisht në këtë periudhë. Teksa përkon edhe me 8 marsin, po do ta mësojmë këtë gjë pas pak. Gjithsesisht një shfaqje fantastike. Për ata që kanë parë kanë shijuar dhe për ata që do të vazhdojnë edhe do ta ndjekin deri në shfaqjet e fundit që është data 24 mars, për të gjithë ata që s'duan ta humbasin këtë shfaqje të padiskutueshme, një nga shfaqjet më të bukura në skenë. Më vjen mirë që ka ardhur në këto nivele në Teatrin Metropol, kështu që me shumë duartërkitje dhe me shumë kënaqësi pres në studio aktore ndërkohë dhe një nga protagonistet e kësaj shfaqje dhe drejtoresh gjithashtu e Teatrit Metropol, vjen Armela Demaj. Mirë se erdhe, dashur Armela. Të falenderoj që je këtu, edhe të komplimentoj. Faleminderit. Më dalin komplimentat natyrshëm, u kam qenë një nga ato që mezi kam pritur këtë shfaqje, të them të drejtën, që kur mora vesh fillimisht lajmin që kishit vendosur të sillnit një shfaqje të tillë, më pëlqeu ideja pafund dhe mezi e kam pritur realisht. Komplimenta dhe urime pafund. Faleminderit, vjen mirë. Mënyra se si është ndërtuar portreti juaj, siç është parë praktikisht edhe nga ato që janë përveç atyre që kanë parë shfaqjen, po edhe çfarë kemi parë në media sociale, duket sikur jeni një Marie Curie e lindur. Duke di, është realizuar figura e saj në mënyrë fantastike. Jemi përpjekur t'i përafrohemi. Bravo, bravo. Edhe ideja për të sillë të shfaqje fantastike. Urime pafund. Ju ftoj të ulemi, ju ftoj të ulemi për të biseduar. Për këtë moment kaq të bukur që po jetoni me siguri ju si aktore, por edhe Teatri Metropol besoj, me këtë shfaqje kaq të rëndësishme, apo jo? Këto vepra janë përgjithsisht të rëndësishme jo vetëm për aspektin artistik, por edhe për aspektin e njohjes së figurave të cilat duhet të njihen, sepse kontributi i tyre në historinë njerëzore dhe botërore ka qenë jashtëzakonshëm. Sigurisht, sigurisht. Ne kemi përgatitur një material, kemi qenë sigurisht me kamerën tonë dhe kemi ndjekur momentin e premierës së kësaj shfaqje. Le të shohim materialin dhe kthehemi në studio. Okej, do të qafet pa të shumë gjasa gjithandaj. Se nuk më thënë që do vije. Një pjesë e rëndësishme e historisë së shkencës, por dhe një udhtim emocional dhe intelektual vepra Gjysmë jete e Marie Curie, është faqe dramatike premiere e shkrimtares amerikane bashkohore Lauren Gunderson, e cila për herë të parë vjen në Shqipëri në skenën e Teatrit Metropol në Tiranë. Që nuk e meritojnë të gjithë këtë dhe tani, jetojnë në një botë që e urrejnë në Një panoramë e pasur e detajuar e jetës dhe luftës së brendshme të një prej figurave më tronditëse të shkencës moderne, Gjysmë jete e Marie Curie, prek thellësisht ndjenjat njerëzore, sfidon perceptimet dhe lën një përshtypje të parrueshme.
Mërigjitë Ermila Dema, e skenografi të Bequr Nanaj dhe e kostumografi të Frenci Gjerasit, shfaqe dramatike si në skenjë celebrim të forcës së grave në shkencë dhe në jetë, duke treguar sfidat dhe përballjen në një botë të dominuar nga meshkujt. Si u duk shfaqja? E mrekullueshme, një atmosferë fantastike, një punë e mrekullueshme nga Mela, që është regjizorja dhe njëkohësisht dhe aktoria. Ylka është një mrekulli më vete, nuk kam çfarë shtoj, një emocion shumë i bukur. Mesazhi i veprës është fantastik, për forcën e gruas dhe për të kuptuar çfarë është dimensioni jon. Dyja janë artiste shumë të mira, dhe mbi të gjitha më vjen mirë që Yllka me nivelin e saj të padiskutueshëm e ka thithur atë vajzën e re, aktoren e re, po në këtë nivel ishte bravo i qoftë. E kemi shijuar shumë, ishte një shfaqje shumë e lezetshme dhe shumë e bukur. Shumë e bukur, kombinoheshin shumë mirë me njëra tjetrën, tregonte fiksa të gjitha drama dhe gjitha vështirësitë që kalojnë gratë ato kohë, por që i kemi edhe sot në kohën tonë. Dedikuar jetës dhe sfidave të shkencëtares legjendare Marie Curie, fituese dy çmimeve Nobel për punën e saj revolucionare në fushën e radioaktivitetit, përmes dramës publiku merr një pasqyrë të pasur dhe të nuancave të jetës së Curie, si dhe pasion dhe dedikimin e saj për shkencën. Kishte dhimbje, kishte humanizëm, kishte histori, kishte padyshim një eko për këtë shkencëtare të dyja gjeniale, por mbi të gjitha një eko për atë që ne shpesharojmë që është ilaçi, ai i dur që është miësia. Ishte një eko për miësin, që rof miësia në shëron në çdo gjë. Shumë e bukur, fantastike, e këshilloj për gjithë. Më ka befasuar një dialog aq i bukur, sa her pas here më krijoi emocion, her pas here më krijoi humor, një ndjesi të bukur. Do doja shumë t'i uroj, t'i përgëzoj dy aktoret që mbajtën gjithë të peshë, Ylkën dhe Armelën. Gratë janë një forcë madhe, do më dhe kanë forcë brënda vetës, kanë talente brënda vetës. Dhe sigurisht që duhet të luftojnë deri në fund, të mos arinë që të thyen me pengesat që u dalin për para. Ajo ishte Marie Curie, por se cila prej nesh ka brënda pak Marie Curie. Aktori e mirë njohur Ylka Muju dhe Ermila Dema interpretojnë në rolit kryesore të dy personazheve Marie Curie dhe Herta Ayrton, një shkencëtare dhe inxhiniere britanike ku përgjatë gjithë shfaqjes zbulon thellësitë e miqësive mes dy grave, që në çdo kohë dinë t'i vinë në ndihmë njëra tjetrës në kohët më të vështira, duke ndarë bashk sfidat, zhgënjimet e deri tek triumfet e arritjeve të tyre. Po sigurisht kam frikë, po. Po nga çfarë nga ti? Për asistente regjizorën e shfaqjes Marieta Ljarja, emocionet mbi këtë shfaqje janë të bukura dhe të papërshkrueshme në fjalë. E bukura e kësaj shfaqje është që është ruajtur në harmoni me mënyrën se si është shkruar pjesa. Pra spektatori do të vijë, me qetësi do të ndjekë këtë mesazh të mrekullueshëm njerëzor. Ai sa nganjëherë do t'i duket vetja pak si Maria, nganjëherë pak si Herta, nganjëherë do të harrojë që është në teatr. Sepse është rritur shumë natyrshmëria që ky mesazh të vijë sa më thjesht tek spektatori. Herta Ayrton është një personazh i ndolikuar i cili ballafaqohet me sfidat e seksizmit dhe paragjykimeve me dinte dhe vendosmëri. Një umazh i fuqishëm për gruan në shkencë dhe një kujtesë për kontributet e tyre të pallogarishme në përparimin e njerëzimit, vepra dramatike nxit inspirim dhe admirim, ndërsa kërkon të rikthejë në vëmendje historitë grave të cilat kanë ndryshuar botën përmes zbulimeve të tyre. Një përvojë drame emocionuese që nuk duhet humbur, shfaqja gjysmëjetë e Marie Curie do të vijë të shfaqet për publikun e interesuar për gjatë gjithë muajit mars, deri më datë 24 në skenën e teatrit Metropol në Tiranë. Ky ishte materiali. Sigurisht që është vërtet një shfaqje shumë e bukur, ne pam edhe nga reagimet e publikut, kështu që është vërtet një shfaqje për të mos u humbur. Ka kaluar ndërkohë disa ditë, po kemi edhe plot të tjera që kjo shfaqje do të vazhdojë. Me Ermila Dema jemi këtu, njëkohësisht aktore, regjizore e pjesës dhe drejtoreshe e Teatrit Metropol. Kështu që të përgëzoj për të gjitha. Faleminderit. Se keni vënë punë shumë të bukur në skenë. Goxha Toko, kështu që bravo. Le të flasim pak për Marie Curie dhe për këtë shfaqje. Kjo është një shfaqje, një vepër e shkruar nga Lauren Gunderson, është një autore amerikane e cila si tipologji të mënyrës së vetë së shkrimit merr gjithmonë personazhe, shpesh herë merr personazhe, riviziton personazhe historik për të marrë copëza të jetës së tyre, të jetëve të tyre që vlejnë të thuhen. Në rastin konkret vepra e që bazohet në jetën në një nga momentet e jetës Marie Curie, është një nga momentet më delikate që kanë ndodhur në jetën e saj kur ajo pati një marrëdhënie romantike me një shkencëtar tjetër, pasi kishte humbur të shoqin
Dhe kjo u shndrua në një skandal shumë të madh në Francën në asaj kohe. Dhe Marie Curie, kjo grua që sapo fitoi çmimin e dytë Nobel, ju sugjerua të mos shkonte të tërhiqte çmimin për shkak të këtij skandali. Domethënë, marrëdhënia që kjo pati me shkencëtarin tjetër, mbizotëroi fuqinë dhe mendjen e ndritur që kjo kishte në opinionin e Francës së fillim shekullit. Dhe rivizitohet ky moment. Dhe në atë moment vjen një shkencëtare tjetër bashkose e Marisë, e cila e çmonte shumë këtë grua, dhe vjen dhe ndërhyn që ta nxirrte nga kjo gjendje në cilën ajo ndodhej, duke shkuar bashkë në Angli dhe duke u shkëputur në një farë forme përpara luftës parbotërore nga gjithë linçimi që asaj po i bëhej në mënyrë publike, në media, në gazetat e kohës. Kështu që është një moment delikat që autoria e ka trilluar pastaj se çfarë ka ndodhur. Historia është e vërtetë. Historia është e vërtetë. Emrat që përmendën janë të vërteta, edhe linja, edhe linja, dialogjet pastaj janë patjetër të trilluar nga autoria. Por që edhe në memorjet që Mari ka shkruar më vonë, është shprehur që shkuarja në Angli me Herta Arton më ka shpëtuar jetën, sepse ajo vërtet ishte në një gjendje rënjeje emocionale psikologjike, dhe psikologjike. Sa i vështirë ishte ky rol për ta interpretuar? Por e sheh në fakt, e thash edhe një herë, që sa po hym, duke sigur i lindur për këtë rol, edhe mënyra se si të kanë trukuar, është realizuar aq bukur siç e kemi njohur figurën e saj në fotografi gjithmonë, realizim shumë i bukur realisht. Po si e ndjer brenda lëkurës së saj? Është një personazh i cili për mua si aktore ka sfida. Ka sfida për si fillim për periudhën historike ku bëhet fjalë, si vazhdim për kush është kjo grua e cila ka kaluar një jetë me peripeci shumë të mëdha, me pamundësi shumë të mëdha, me vështirësi shumë të mëdha që mua më duhet vetëm të imagjinoj sepse ne nuk jetojmë në të njëjtën kohë. Kështu që përpjekja ime për ta arritur, për të hulumtuar se ku qëndron personazhi Maris, ka pasur shumë pikpyetje dhe shumë gjëra të cilat më janë dashur të luftoj me veten për të arritur ndjeshmërinë edhe ulje ngritjet emocionale që Maria ka në vepër. E qartë. Duke qenë edhe regjizore këtu, sepse ndërkohë sigurisht përgjegjësia është shumë e madhe. Si regjizore duhet të kurosh të gjitha detajet, të gjithë elementët le të themi që bëjnë këtë shfaqje. Nga ana tjetër, i aktore përkra një aktore të madhe siç është Ylka Mujo, si është jeni në këtë duet me Ylka Mujo në skenë? Privilegj, do thoja? Dhe nga ana tjetër edhe puna është bërë më e bukur dhe më e lehtë sepse kur partneriteti dhe mbështetja profesionale ndodh aty për aty, sigurisht që edhe sfidat më të mëdha bëhen më të kollajshme për t'u kapërcyer nga kurajoja që merr nga partneri dhe nga mbështetja që merr nga partneri. Ka qenë një punë shumë e bukur. Marieta Ljarja gjithashtu, e cila është asistent regjizorja e shfaqjes, në momentin kur mua më desh të hyja, sepse nuk e kam patur në plan të luaja Marin, por po, erdhën situatat në mënyrë të atill që më desh të hyja në një pikë të caktuar të luaja vetë Marin, kështu që ka qenë një nga mbështetjet e tjera më të mëdhaja dhe Marieta e cila bëri syrin e jashtëm për të ecur në të njëjtin linjë që se është domosdoshme të shikoj dikush, të shikoj dikush edhe të shumë e nevojshme. Shumë interesant ky këndvështrim, në fakt që kur je edhe regjizore po je edhe aktore vetë dhe mungon ai syri në distancë pak për të parë gjithatë që ndodh aty. Për sa i përket skenografisë, pa mund të themi kostume gjithashtu të realizuara bukur. Jemi përpjekur që të ruajmë epokën e veprës, bëhet fjalë për fillimin e shekullit 20, është viti 1910 deri në para luftës parbotërore, deri në luftën e parbotërore. Kështu që në kostumografi është ruajtur epoka, gjithashtu edhe në truk edhe në flok. Dhe duke qenë se ngjarjet zhvillohen në dy ambiente, që është ambienti i laboratorit Maris në Francë dhe shtëpia në plazhe Hertës, jemi përpjekur që të krijojmë këtë thyerjen e dy ambienteve, por që nga ana tjetër të duket edhe sikur janë i njëjti ambient në momentet të caktuara. Ka dhe disa vepra është trajtuar paksa edhe në formën e realizmit magjik, sepse në fund të veprës ka kalimin nga njëra botë në botën tjetër, që ky element i realizmit magjik dhe i fluorescencës radiumit
si element, është ruajtur nga fillimi deri në fund me disa ndërhyrjet efekteve speciale që publiku e shton akoma më shumë kuriozitetin për ata që s'kan parë këtë pjesën dhe këtë shfaqje në repertorin tënd të karakterëve të roleve tashmë se janë më shumë role interesante që ke pasur edhe që ke ndërtuar më së miri duhet thënë, kështu që përgëzime për të gjitha. Ndjehem fat për këtë në fakt. Përgëzime, përgëzime. Bravo, ja Duart Rukidhje, mos e të merituara. Çfarë roli zë Mari Kyri në gjithë këtë repertor? Mendoj që është një nga rolet më sfiduese. Ka menduar gjithmonë që ka pasur role të tjera që mund kanë qenë në dukje edhe më të vështira që më kanë sfiduar më shumë, por në këtë moment që jemi, mendoj që Maria ka qenë një nga rolet më sfiduese dhe rrugtimi i hulumtimit të Marie Curie, zonja e famshme, fizikantja e famshme sigurisht. Sa e brishta që edhe fuqishme dhe kështu që pikërisht kjo gjetja e rrugës se ku është e brisht dhe ku është e fort, kjo ka qenë një nga sfidat më të mëdhaja të mijat për të interpretuar këtë shkencëtare, për të kuptuar edhe këtë figurë. Vjen në një kohë kur pa diskutim shoqëria jon ka ende shumë probleme të kësaj natyre, por mbi të gjitha duket se përkon me datat e festës së 8 marsit apo jo, kur gruaja merr një vëmendje ndoshta edhe më të madhe. Ka qenë rastësishme? Ka qenë rastësishme. Mendoj që vepra të tilla janë gjithmonë jo vetëm për sa i përket kohës së marsit, po mendoj që vepra të tilla janë gjithmonë me vlerë për tu prekur, sepse kanë çfarë t'i thon publikut, vlen që publiku të shoh personazhe në skenë të cilat janë personazhe që janë shembuj për të ndjekur. Dhe në rastin konkret Mari Kyri dhe Herta Arton janë dy shkencëtare të bashkohëse që janë secila në fushën e vet të jashtëzakonshme. Herta Arton është gruaja që ka punuar për zbulimin e llampës që ne përdorim sot. Jo lampa që bënte zhurmë dikur, që bënte atë zhurmën, kjo ka qenë një nga shpikse, ka qenë shpikse që e vogël, dhe gratë të cilat janë përballur me vështirësi shumë të mëdha, kanë thyer bariera, kanë vazhduar të qëndrojnë, Herta ndërkohë ka qenë edhe aktiviste të drejtave të grave në kohën e luftës për votën në Angli. Pra janë personazhe të cilët kanë lënë gjurmë shumë të mëdha, secila në rrugën e vet kanë lënë gjurmë shumë të mëdha në historinë botërore dhe sidomos në historinë se ku ka kaluar jeta e gruas dhe drejtat e grave në grafika që ka pasur. E bukur. Dhe ne për ne është gjithmonë me vlerë sepse vërtet që kemi akoma shumë punë përpara dhe nuk mund të flasim vetëm për kryeqytetin, por ndërkohë gjithë Shqipëria që vazhdon të ketë probleme në lidhje me çfarë lejohet, çfarë nuk lejohet. E vërtet, vjen me mesazhe shumë të bukura, përveç se është një vepër artistike e gjitha realizuar më së miri, kështu që përgëzim edhe një herë. Bravo të gjithë ekipit tuaj. Faleminderit. Sepse keni realizuar një punë shumë të bukur dhe unë ju uroj suksese edhe në netët në vijim. Do të vazhdoj të jetë sërish sonte në mbrëmje, për të gjithë ardhasit, për ata që sigurisht kanë patur mundësinë të marrin bileta, sepse di që s'është lehtë sepse kërkesat janë të larta. Suksesi është vërtet më së merituar. Do të vazhdoj deri në 24 mars. Të shfaqet në Teatrin Metropol, kështu që keni kohë ende për të siguruar vendin tuaj. Të falenderoj që ishe këtu dhe të rëmos mira, të dashur, shumë suksese. Mirë se dhe për sëri. Do të vi me shumë kënaqësi, si gjithmonë, i frekuentoj dhe i ndjek me zi pres në përgjithësi shfaqjet që ju vini, kështu që ju përgëzoj dhe njerë dhe falemderit. Gëzuar dhe njerë 8 marsi, për parë se ndajmi, për Armelën, kemi një tufë me lule, si e lamë për në fund, një tufë të bukur me lule, pikërisht në ditën e 8 marsit, si një grua që sot pa tjetër meriton të jetë një model për 8 marsit, si një aktore, regjizore, zonja dhe një drejtues e institucionit si që është Metropoli. Të falenderoj shumë edhe njerë. Falenderit të dashurmin që në ndoqët për sot edhe njerë gëzuar 8 marsin të gjithve. Kalofshi bukur që jemi sërish nesër. Falenderit që në ndoqët.